Jo, përshëndet i gjithë dhe unë jam Gafi dhe sot jena rikthyer në video tjetër Fortnite, cilën na ka dalë ma në fund sezona e 8 Fortnite, cilën e keni prit ju mas shumë ti bashkë me mu po edhe Jusuf Kastravezi, cilën për momentin nuk e kena këtu, është në shkollë edhe për fat keq ai s'ka mujtë më konë në këtë video. Po që pat ju fillimin e Fortnite-it, do më thëmë prezentimin e sezonës 8, këtë diçka special, cilën kanë më konë edhe pirat, u ka ndryshu mapa shumë, edhe për momentin që tu nga ka dhëmë 5 DXP për Battle Pass, do më thëmë që e kom diçka dhe, po përtoj me ledzuhis, po kom nërva me mojtë menë aty, nga ka dhëmë disa itema, nejse, ta kur gjosën. Po une, oj, e ku marrë dhe këto, Ragnarokin, se dhëmës 5, 6, cilës të kanë, season 8 Battle Passi. How does it work? Thank you very much. E di që shë punot, që shë punot. 1350 V-Bucks-e i kom, cilin vetëm një herë e kom ble V-Bucks-une në Fortnite, edhe mon nuk kom ble. Për këtë që të keni qef me ndimu Gafi në lutë në hajtë një këtu në item shop Super të kreator, shkojni kodin Gafi me 2i04 accept, edhe bleni do me thonë skinat qëfar t'keni qef e ndimoni Gafin që ose bleni diçka. Për gjithë që bleni diçka, i lutë në aboni screenshot dhe qojni në Instagram temin Gafi Underline Gaming në Instagram. Na shkojna e bleni Battle Passin edhe po, normal thjeshtën, gjithmon si gjith e bleni 950, hajde për hajr hajr paq Jusufi për fatë kështë ka argju V-Bucks-at krejt, du na mja qit një dhe tero mja ble. Pirati, Gaf Pirati aty, hashtag Gaf Pirati, Gaf Spider-Mani, etjerë, pas kemi dy skinat forta me fillim, cilat më pëlqyn me njëherë, edhe këto që dje që na japin edhe 100 V-Bucks-a në kanë dhonë gratis, do më thonë 500 i kom për momentin, për du me po vetëm që ka skin i mirë këtë me pirat, ko ka kjo sezona 8, oh yes baby, oh yeah. Lockstep, okej, okay, skinat për du mi po. Haha, banonja, skin i banonës. S'po më pëlqen që ajo, të me adin e kanë bo funny pak. Oh, dhe që kërë e fort koka, Amber. Këtë me pirat koka, këtë lidhe me pirat koka, ha, dhe kjo skin i Master K. Oh! Për me up killa që kjo. Edhe koka dhe më thonë e fundit, edhe para fundit koka e fort. Master K Masked edhe Luxi Legendary Outfit ko ka Luxi. Nesis për du ma shumë me up ko këtu, për du me marrë skinin qëtë piratin për kom qef me marrë për momentin, cilin në fund paska ta mam pirata. Nesis që këku ka super, qëto për du me marrë. A kena dishka këtu skina, pirati me shpot, qëto t'ja marrim i cili shkon me piratizëm. Edhe këto dimri ka ecë mo. Pjaqesim flokën pja majmë qështu. Shkojmë na, jo solo, pëdu me hi pëdu me hi jo kreativ, po playground. Ama playground nuk paska. Squad team rumble. Së pëdi që me gjithë playgroundin në ne. Playgroundi s'ko ka. Ha, që marrë kua. But don't feel please. Don't feel matchups chance for the mirosh. Vet në do miu kallzum mapën se çfarë ndryshimi kanë bë. Etj. Kan bë ndryshim të madh, jo ndryshim të vogël, e kanë ndryshuar komplet mapën gati. Shkojmë na derisa të bëm respawn, na shkojmë. E prem pak. Siç po shihni djema, kçireni, siç po shihni kçireni ku jam këtu. E kanë ndryshuar dhe respawn ku bëm respawn për shkak, në fakt ku është fillimi i Islandës. Mapën e shihni këtu vulkani. Që shpesho une tjore, kret koka në regull. Që kjo kret koka vetëm këtë pjesën nalt prej që tushit, do më thonë deri që tu e pas kanë ndryshu. Na mas pori kena me shku të vulkani, cilën është një sen shumë që e pas kanë ndryshu. Adin spëdi cila o. O që kjo spëdi. Jo, këta janë. Shka e në mërë burë këta. Pleasant, që Dusty Divot, Paradise, Combat, Weather World, s'po di ku me shku, nalë ku e kom ma ofër Dusty Divotin, Paradisin, jo, Sunny Steps, që kjo? Që kjo, qëtu? Do me thënë, ajde për inja qëtu, edhe i afromi vulkanit.
që te vulkani, direkt te vulkani kena ardh. Cilen me shumë qef pe pres me ardh të tuk. Grafika djema i kom ultra. I kom ultra për me po ju mas mirti se qyshu bo update-i. Shumica e keni Fortnite dhe keni mujt vet me po, po për ata që se kan, une gafi kam ju tregu gjithë dhe se shka o të ndodh këtu në Fortnite. Mas pori du, mas shumë ti që po, që po kom qef me hi që tu mrena me këqyr njerë se a ka me na fluturu njët si kur që shukon ajo rrethi sezonën e 6. Sezonën e 5 ta 6 në sbëdi. Opa, mirë. Mes, që një qest. Ha. Pas kemi qest e tu. Haj, po, me sigur i fluturojmë. Që qesti? Bashte vulkani. Opa, shkoj. Hajde. Qa, që shpeshini, qashtu që shtash djema. Kjo vulkani po qoj ka po dut me pas kjo na i hymi e mrena me siguri. Duhet me pot... Qe, qe. Thashune, duhet qe dhe kënej. Qe kënej ka dollë vulkani pas ka shpërthy. Dhe me thënë krejt mapën pas ka me marrë vulkani. Në tardhëmën. Nuk e din qose des qose hinë vulkan, duna me provu. Bashku me provu qëtash. A des qose hinë vulkan. Hajde dhe zhryp që tu më. Qysh pëshini, fal dhe me që ku marrë. Për tut në njerë, masi taj ti mrena njerë qëtu. Ta provoj njerë. A, petë kena me ju pënalt. Së pëti. Me siguri, logikisht, duna me dekë që ose hinë vulkan, ama nuk pëti. Duna me këqyra dhe njëherë. Opa, dhe më tonë së pëmë lejoj ka. Prit tri që tu. Ta provoj direkt në vulkan, se si po shkoj aty, po des. Oh! Po, po më heket energjia, që, 25. Dhe më tonë ka një, po më heket, po më bika këtu direkt. A që, së pëmë lika... Nuk pëm lejon. Që edhe qëtu ko ka një vend ofër vulkanit që po mushe me po drop. Se shka ka këtu. Arm ka me pas, balona. Pampi. Dyqysh pëm doge që edhe grafiken e lojës e kanë përmirësu pak be a shka kanë bos po di. Qëta lisat atë pëshe pëmp. Pëm doge që i kanë bo ndryshe pak po nuk po di ides kom. Du me hyp njerë apet dhe i nalt. Me shku poshtë të mi u kalzu edhe njerë ma mirë pak qatë vulkan. Se ti qysh te për më pëlqej. Jo këtu be. Knej sun hiq se hiq. Vetëm që knej ka kjo vulkani. Sa e poshtu ne si po shkel që këtu në vulkana e po gjuj ka atje. Direkt atje mrena me shku nalt. Wow. Qërni. Ta që tu ku është drybi kjo? Tojnës, tojnës, aqe. Po të gjunë non-stop deri atje. Po këcejka. Hajt të aprove që shtu me këcuja po të këthejmë për mas. Aj jo. Do me thënë. Krejt koka kjo që shtu. Ha. Ka njo po ta e ka energjin. Dej ku po shkon kjo? Kjo vulkani, ihu. Sa dush, deri. Qëtu bashku me borë respawn edhe me shku me këqyru vulkanin dhe i cilën venë të shku. Në dhënë ku po hinë bashkë sakt, ku po sulmon vulkani. Okej, okay, që ajo që aty ko ka një tunel atje. Pi që atje shit vulkani, o oh, qëqy. I paskan qitë këto, me siguri me fluturu o. Bashku me provu që tash me fluturu qëtu. Hajde. Ma mur menja. Sa fort po bëhet ej. Grafikat ekstrem Fortnite i ka ekstrem grafikat atin. Se jon si filma vizatimor. Grafikat për këtë arsye jon bukra. Që që s'po djegësh këtu a. Do më thënë edhe këtu mrena pas ka lut. Knej ka po dilqe di ka knej. Do më thënë knej me hyp. Qëtu nalë po dilqe live. E fort e fort. Mire pas kanë menu. Jo keq. Okej, okay, do me thonë punën me vulkan e pot se qysho. Ta është përdu mi u kalzu edhe një vend tjetër. Ku i kanë qitë anijet e piratve. Ku munën kisha ata me luftu e zdi shka tjetër e tjera tjera. Ta është shini edhe vetë se qysh ka mu konë që. Ku shkoj? Që. Një pjesë të modhe e liqenit. Si det kjo po, adin, si thu, së mu i mi thonë kësaj det edhe bash. Se është i vogël, si liqen. Ama, shumë fort, a, qërni. E kanë bo ekstrem, ekstrem mirë e kanë bo. Shumë te për bukur. Edhe një sen që ka e kumë ledzu,
se po mu ishe për shembull shumë po kom qef mi marr sta seneve, s'po di pse. Po mu ishe marr këtu. Që me marr këto. Frit ta afroj pak ma larg, çto që. Qërë kom hi këtu. Piu! Po mu ishe me luftu. Adin. Prit edhe njerë. Së dip se s'po më gjunë ma larg me nonën. Normal kisha pas qef ma larg me gjuta, ma nuk besoj që gjunë larg shumë. Përta që po mu ishe marr top. Ja s'po mu ishe na. Qysa larg ka shku e ku. Prit ta mari. Një sekund. Ajde. Ta këshyra po muj me gjujt vetën atje direkt. Që atje, ta këshyra po muj me gjujt. What the fuck? Ku edhe që kjo e fort. Qire ku ka shku ajo, qire sa lark. E djema, kom qef se cili për juve me shkujt ka një koment për qëto sene që i kanë bo. A kan api u pëlqen. Besoj që kanë mi u pëlqy. Mu po më pëlqen tash, s'po di për ju, besomni. Ekstrem. Që kjo ke effort. Wihu. Puh. A vështë edhe pesh përthen dishish. Ekstrem effort. Do më thënë edhe që kjo, konë prita për respawn pi largit. Shien e ju atë lartësien e madhe tokës në Fortnite. Ose ishullit. Që kjo do më thënë e kësaj. Piratët janë këtu. Në këtë Islandën e vogël, në Lazy Lagon. Edhe një sen që nga ka met Hellraiser Gaming Block. Dhe me thonë, atje e kanë bo një farë bloki. A shka mami e kanë bo një update edhe atje. Edhe ato përshkëna me këqyr. Edhe që kjo djema. Dhe sa shkëma aty 300 metra, une e prej, ju e shini mas ne. Që djema që pëshihni Gaming's Block. Që kjo gjëtu që e kanë bo update. Një kështjel shumë e modhe. Ekstrem një kështjel e madhe cila ka mukon shume kara bëthapt. Edhe s'ka me di sa ka me shku pasulli që tu. Do më thonë shumë është ekstrem e madhe. I deskom se shka ka mukon. Që tu o problemi madhe. Adin, më ardhë për shumë 10 veta me nëzi që e gjënjë një tjetrin. Vetëm si pas hapave ashtu, adin, normal ajo. Ajo gjinët për shumë njeri. Tu e një me ndëgjuse. Ama problem, ka mu kom përshëllë në marrë plët veta këtu edhe me luftu. Edhe një send që e ku më vrejt, këqyre një djema ja ka ndryshu krejt zonin e M4-it. Vëshini. Ja ka ndryshu zonin e armëve paka shumë. I ka në bo ma realistike, se jonë konë ma ndryshe. USP-a mirë po ka. Vëtëm M4-in e pas ka në bo ekstrem, ja pas ka në qitë zonin. Shumë realistike kanë bo zonin e M4-it këtë moment. Edhe qëta pëmpë po mdokën be. Kalzomi djema hashtag qo se i kanë ndryshu pak dizajnin e lisave. Qëto dizajnin e lisave kalzomi se nuk po muj me dalu. Bashkë sigur, do shta që i kanë bo grafikat ultra nuk e di. Ama po mdokët që e kanë bo. I kanë ndryshu pak qëta lisat. I kanë bo ma 3D-a, ku e di ma 5D-a, ma 10D-a. I deskom, seriosisht djema. Pas nga lujt modi Fortnite kështu solo, duo. Nese djem qaqke sa i përket kësaj Islandës 3 në Fortnite sezonën në 8. I keni po skinat, i keni po mapat, senet kryesore. Që i këtë sezonën do më thonë si s'ka ndryshu pak senet, po kanë bo shumë ndryshim të madhe. Adin, se si cilën sezon bëjshin pak ndryshim, a këtë sezon dogo se kanë bo diçka ekstrem të madhe. Qaqke kjo videoja. Mërëve që ka pëlqy, mos harim po like, share, comment, subscribe, edhe Gafi ju donë shumë besomni. Edhe ju doni me dasht Gafin edhe Jusufin, edhe që se i doni Gafin edhe Jusufin, doni me supportu Gafin me kodin në itemshop Gafi04. Me në supportu, momentin që bleni dishkaj lutna, boni screenshot edhe dërgoja një Gafit në Instagram, Gafi i share ato krejt edhe sa të mundet i poston. Ju dua shumë, shimin e video të rrallë shumë shpejt, kajur një mirë, qau, puq.